është kënaqësitë kem këtu në studio dhe doja të më jepja një këshill, unë si në hapat e partë si gazetare sporti. Cila mendon që do jetë këshilli më mirë që unë ta vazhdoj këtë me gjithë dëshirën që kam? Unë do të t'jap një këshill që e kam edhe vetë si moto në punën time të përditshme. Që ti jesh gazetare nuk duhet të kesh frikë asnjëherë, ti jesh e lirshme dhe vetvetja. Vetëm shumë mund të bësh një gazetare mirë. Tjetër. Okej, okay, këto besoj se do i kemi ne. Ne pastaj do i kemi gjithë ato. Do marr këshillin, nuk e kam dhënë Altinit për shembull. Si? Po ta jap vetëm ty. Vetëm punë shumë, shumë punë, shumë punë, shumë punë dhe gjithë ta bëj.